për skuadrën Shkodrane, sepse kur ka qenë stadiumi I parë I konstruktuar, në takimin e fundit Partizani ka arritur le të themi tregohet që pas rikthimit superiore të ketë një bilanc më pozitiv. Megjithatë dy skuadrat janë në fushën e lojës dhe pa humbur kohë mund të njohim formacionet për ta nisur nga skuadra e Vllaznisë që vjen me rreshtim 4-3-3, po vjen sigurisht ai bashkëmilitarët e dinë ndjenjë si presionin pas eliminimit në kupë nga skuadra e Beslidis, një eliminim vërtet surprizë. Këtë skuadër, por që gjithsesi tani vëmendja do të përqendrohet maksimalisht te kjo sfidë, te kjo përballje shumë e rëndësishme për të mos humbur kontaktet me Kreun, duke qenë se ka fituar Skënderbeu minimalisht me lojtarët e skuadrës Partizanit, më saktë ai do të prekë parë është Ekuban, starton sfida në Roborigi, Vllaznia Partizani e gjitha për të shijuar. Me njëra I top që ka dalë jashtë vijës anësore. Do të kemi të bëjmë rivënim me duar. Kalari, tubi të kë Ekuban. Tani do të kombinën ashtu si duhet të Partizani, e largon me këmbë dhe portieri Jagovic. Shtubina, me njëherë të pasim për para, shkoni tubi mitë të Qinari, ka pësim për para. Vonohet shumë, pas godet, Trashit, bro.
profesionismo para Vojvila Predagović. Fantastic. Uma França que cai pelo menos na escolha. Gol de Partizan em Tosfir. E para a fada, Emiliano Vila, Godet Stulen. Dercoxa Erichoy, me ardeu de momento. Para que na letra traje, uma passa de Maidan Vila, a Domina Stulen, que tem a Serrish. Na cama da Vila, se provou, por a Gandalho Ragovic. E pare de largou até que a Partizan este Labinoto Ibrahimi. Levando notícias a Real do Fili, que os avançimi e Starovas e Pari. Este salto é duplo para Castilho, para Cuban, é Gamar na Alcita Fili. Calaia. O voto do Dini Gaiar, Zone! Prima.